Kjo fundit, pa t'jap edhe qëndrim, po themi edhe tonë, përsa e përket çmimit energjisë elektrike. Në momentin që filloi kriza, vitin e kaluar, fillim vitit të kaluar, disa vende e lan çmimin e lirë, e rritën. Dhe ecën me subvencionimin e familjeve, sidomos atyre vulnerabël, me të ardhurat më të ulta. Një pjesë tjetër e vendeve, ku bën pjesë dhe Shqipëria, nuk ndryshoi çmimin, por anën tjetër e subvencionet nga arka e shtetit, pra nuk e mori në mënyrë drejt për drejt nga konsumatori, po e mori, po nga konsumatori, po në mënyrë të tërthort. Ta i të marrim që rastin e Shqipërisë. Këto vende që flasim ne që rritën çmimin që ashtu është sepse u impaktuan drejt për drejt nga gazi, se prodhojnë energjinë edhe me gaz. Ne Shqipëri nga e prodhojmë energjinë. Ne prodhojmë nga uji. Ne kemi sot 10-10 hidrocentrale, kemi të mëdha që janë pronë publike, pra asete publike, Fierza kështu me radhë. Po kemi edhe me 10-10 hidrocentrale të tjera, të cilat prodhojnë dhe fatmirësisht vitin e kaluar, vitin 2023, gjysmë energjisë që kemi konsumuar ne qytetarë vinë ato hecet private. Dhe mbi 80-90% e nevojave, jo nevojave, po të konsumit ton, se për nevoje ne vi plotësojmë në total, po duke qenë se kemi rezerva, le të themi rezervate, le të themi në teknikalitet, pra kemi basene të mëdha për të mbajtur rezervën energjetike, kemi nevojë të kryejmë edhe këto marrëdhënie tona, marrëveshjet tona të import-eksportit. Por realisht në rastin një menaxhim normal, nuk do kishim nevojë më tepër se sa 20% sasisë për të bërë import-eksport. Pra për të importuar. Çfarë do thotë? Do thotë që pjesa dërmuese e çmimit, pra çmimi nuk duhet të ndryshonte thjesht për faktin se pjesa dërmuese mbi 80% e energjisë që kemi konsumuar ne shqiptarët në vitin 2022 e kemi produkt vendas. E kemi nga shiu, e kemi nga natyra, nga Zoti dhe nga investimet shtetërore ndër vite, ndër dekada, hidrocentrale shtetërore dhe njëkohësisht hecet private që kanë 7 krafti e kështu me radhë. Dhe ato hecet e vogla që mbajnë qyteza të vogla, mini qyteza apo bizneset e mëdha që kanë investuar në to. Pra nuk kemi të varur nga gazi prodhimin e energjisë. Nga kemi ardhur në situatën që shteti duhet të ndërhynte që të subvenciononte kompanitë shtetërore të energjetikës, pra OSHE-n edhe KESH-in. Ka fakti KESH menaxhimi i tyre. Tani që neve dim që OSHE-ja është një çerdhe dhe punësimesh elektorale, këtu s'ka diskutim. E kemi lënë me 3.000 punësuar këtu në 2013-ën, sot janë mbi 6.000 dhe të janë fakte. Se për çfarë na duan 3.000 punojnë shtesë, le të pyesim ata që drejtojnë OSHE-n sot dhe qeverinë. Që neve kemi sot ujësjellësat e Shqipërisë, të cilët abuzojnë me fondet, se ata janë konsumator të rëndësishëm. Janë konsumator të rëndësishëm të energjisë elektrike dhe janë borxhli ndaj KESH-it dhe ndaj OSHE-s. Dhe nuk japin para të tyre pse? Sepse kanë trefishuar numrin e punojësve të tyre për të futur se kanë ardhur zgjedhjet elektorale. Se Shqipëri çdo vit ne kemi zgjedhje. Dhe sa që vjen zgjedhje, gjithmonë pra kemi pasur një keq abuzim me financat të korporatave elektronike dhe të gjithë shoqërive të tjera, ë, anonime, po themi kur përfshin edhe ushqyesat, të cilat sollën që o çmimi do rrite ose do subvencionohen nga arka e shtetit. Po kjo ishte tërësisht lehtësisht e evitueshme. Pra kjo është keq menaxhim, ka ardhur nga keq menaxhimi. Tani nuk dua të hyj pasaj diskurs, besoj që ndonjë ekspert i energjetikës u ta shpjegon akoma më mirë se mua, me lëre të mëdha që janë bërë me shitje, me bursë, me shitje dhe me blerjet, ku janë bërë dhe marrëveshje shumë të dyshimta, ku ndërkohë këtu përmbytë Shqipëria një muaj më parë, dhe ndërkohë kishte një muaj gjysmë më parë, dhe ndërkohë kishim lidheshin, pa të ditë që përmbytë Shqipëria, lidheshin kontrata një javore për të importuar përsëri energji. Ndërkohë që uji në rezervat në hidrocentralet tona, në basenet tona ishte me shumicë dhe ishte me bollëk. Aq me bollëk sa derdhej. Ishin hapur portat. Pavarësisht të menaxhimit. Të japësh 38 miliard lekë të reja. Nga dhjetori 2021-shit deri në dhjetor të 2022-sh, pra në 13 muaj, të japësh 330 milion euro. Ka lekë të taksa paguzë shqiptar. Dhe të thua që këtë gjë po e bëj për të mirën tuaj. Ndërkohë, kur të ardhurat e vet OSHE-s për shembull, cili është fundori, cili mbledh në emër të tjerëve, janë afërsisht 700-800 milion euro. 750. Dhe ti i thua, unë do t'jap edhe gjysmën e saj. Shtesim se ti paske rritje të kostove. Ndërkohë që mbi 80% është prodhim vendas, këtu aritmetika nuk shëndron. Merrni çdo kusht marrë letër lapsi, bëj aritmetikën, tu kuptot qartë që ka afera abuzimi. Për sa i përket paketave, pakos madhe ndihmëse. E kemi diskutuar dhe kemi stër diskutuar paketat e vitit 2020.